Lëvizja socialiste për integrimi e konsideron absurde zvarritjen që po i bëhet votimit të reformës në drejtësi nga Parlamenti Shqiptar. Kryetari i grupit të LSI-s Petrit Vasili tha se kriza e nenit 88 të Venecias nuk duhet të mbaj peng këtë reform, por nëse opozita, tha ai, do të shtonte kërkesat për reformën në drejtësi, përveç nenit 88, Lëvizja socialiste për integrim do të mbështeste referendumin. Kriza absurde e rekomandimit 88 nuk mund vazhdoi të mbaj peng të gjithë reformën për drejtësi dhe gjithë korpusin e saj. Lidhur me tashmë të shumë njohurin rekomandimin 88 dhe trajtuar gjithësisht opozita dhe mbas zgjidhjes së këtij pretendimi të saj, lidhur me interpretimin e këtij rekomandimi, do të vazhdonte të ishte refraktare, pra të mos ta jepte konsensusin e saj, sigurisht ne si LSI jemi dhe për mbajtjen e një referendumi për miratimin e kushtetutës. Vasili tha se Partia Demokratike duhet i kërkoj Bashkimit Europian të shprehet për nenin 88 të draftit final të Venecias, ndërsa ndryshe nga kryeministri tha se via e kuqe në këtë rast përcaktohet nga Venecia dhe jo nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo nga Bashkimi Europian. Jo, Komisioni Venecias, sikurse e kemi pranuar që të gjithë, në të gjithë spektrin politik, po dhe jo vetëm, është i vetmi institucion që mund të përcaktoj vijat e kuqe të reformës. Së vazhdon të thuhet nga BE në mënyrë të veçantë në Tiranë se Brukseli ka vendosur vijat kuqe mbi vijat e kuqe të Venecias. Partia Demokratike mendoi se duhet të kërkojë në mënyrë të qartë vetë ajo Bashkimit Evropian, pra në Bruksel në nivelet më të larta, të shprehen lidhur me pretendimet e opozitës. Nga ana tjetër, Vasili theksoi se është sukses fakti që opozita deklaron se do ta votojë këtë reform, ndërsa tha se kërkesa e vazhdueshme e PD-s për moskapjen e institucioneve është parim i saj. Pasi ajo ka pranuar në këtë mënyrë të gjithë ndryshimin e thellë dhe rrënjësor të sistemit aktual të dështuar të drejtësisë. Por opozita, siç është bërë publike nga vetë ajo, insiston për një çështje të vetme që ka të bëjë me garancitë për moskapjen e sistemit, dhe ky pretendim në parim është një kërkesë legjitime e saj.